Mirë se u rikthyve. Me më ngjesi zonja Vjoca. Mirëmëngjes Alban. Sot me zonjën Vjoca si çdo ditë tjetër do gatuajmë tashmë. Do japim recetat si fillim për një drek dark apo ku diun çfarë dëshironi ju, të shijshme, të thjesht dhe mbi të gjitha edhe ekonomike pse jo. Si do ta nisim ne për dimër që jemi një herë me Sasho? Për një drek, se për dark. Jo drek vallaj, kjo është po. Tani tire. E kuptoni ju se është e hënë, ëh? E shikoni Albanin? Nuk i dua të hëna të farë. Nuk i dua, po gjithë se si. Me gjitha të ne të duam të këshu si që jenë. Ne, hënë, hënë, jam edhe unë këshu. Sot do të bëjmë ne grosh, fasule, me pastërman. E hëna, është dilë grosh është këti nga neve, këshu që jenë, dhe ku jemi. Po, dhe këti nga ne. Kuto që ndodhe. Kuto që ndodhe. Kështu që... Alem van. Kjo është një tender e bosh. Ok. Tani, unë para prakisht, kam qëruar qepën, unë i hedhe një thelpi hudër, që ismo, fasules. Këtu kam vendosur në ujë mishin e thatë që në orën 7 e qërek. Kështu që kam nxjerë kripën. Se? Dhe, a ishtë si i erët mishi dhe po. Shikon që ka filluar të marri pak në gjyrë. Dhe, po. Fasulet, basi ne nuk kemi në shpi, po t'isha në shpi dhe të vendosja në darkë në ujë. I kam shplarë dhe i kam dhënë nga një valë. Okay. Unë do të përdorë dhe fasule të zeza, këtu kam 150 gram fasule të zeza. Fasule të zeza janë shumë të shishme, jo vetëm që janë të shishme, janë, kanë por shumë kanë plus më tepër vlera, sa më erë tjetë në gjyra e fasules, aq më shumë e pasur është në vlera ushqimore. Dhe ja u them, vetëm pas pak për ta kuptuar se diferenca. Këtu kam fasule të bardha, të i bëj bashkë. Po. Jo. Unë në shpinë njëherë i bëj o të zeza o të bardha, po sot vendosa të sjell pak të dyja bashkë. Pak kështu. A mirë se kombinohen shumë këto. Fillimisht do të hedh ujin ftoht. Të ftoht ujin. Po. Shiko, the një element shumë të rëndësishëm që unë doja të ndalesha pak për të thënë të drejtën. The që mishin e that ose pastërman e lëm në ujë sepse ka krip. Po. Po. Ka shumë krip. Është procesi i tharjes së mishit kërkon që të jetë me shumë krip. Po. Kështu që keni parasysh. Do të vendos edhe copat e mishit këtu. Po. Secili ka mënyrën e vet, ëh. Nuk është gabim asnjëra. Mua kjo mënyra ime më rezulton në rregull. Nuk ja heq kockën. Disa e zjejnë vetë, i heqin kockën. Unë nuk ja heq kockën se pikërisht ajo kockë jep shumë shije. Dhe i vendos për të zjerë. Zjerë. Tani. Në tërko, po? Do të filloj këtu me qepën e filloj me me këtu. Me qepën dhe elementet e tjerë? Po, sigurisht. Ta nisim me grafikën, të shohim pak grafikën në këtë momente. I shohim për bërësin, ndërko që zonja Vjoca pra bën edhe gati pjesën e kavartisit qepën. Atëherë, fasule me pastërma, për japim si përpozim ditën e sotme. Për të realizuar këtë recetë, ju nevojitën 400 gram fasule, ju nevojitën 4 copa pastërma, vaj ulliri ekstra i vjegjër nga konat sigurisht, duhet dhe një thelpi hudhër dhe një qep mesatare, dy qep, më falni, mesatare. Ndërko, pa. Vetëm kaq duhet apo ka prapë? Ose një e madhe. Ose një e madhe. Duhet këtë përsëri, kam përshtypjen element të tjerë. Ja tërk janë. Një lukë gjelle me salc, një lukë kafeje me piperi kuq, një spec pikant, krip dhe piperi kuq. Po thoje zonja Vjoca? Pjesa e specit pikant është opcionale, okay. Se nëse ne kemi fëmijë të vegjël në shtëpi, nuk e konsumojmë, se cili mund ta hedhë ke pjata vet. Mund të përfundoj kjo recetë dhe në tenxhere, por mund ta fusim edhe në një tavë dheu mbasi ka pothuajse ka zier, janë trashur lëngu. E hedhim edhe në një tavë dheu. Është tjetër gjë, ato tava me fasule pllaqi është diçka tjetër, ëh. E kemi prur atë në emision, të ndoshta do t'a sjellim një herë tjetër. Dhe tani këtu do të hedh pak hudra, sa të fillojnë hudra të cingërinë, të këndojnë. Po. Do të hedh qepën. Dikush nuk i hedh hudra. Unë i hedh jo aq sa të ndjehet. Nuk duhet ndjehet, po sa për të ndikuar pak në shije. Bravo. Është shumë pak. Dhe si që thash, me specin është pjesa opcionale. Qepët, nëse nuk janë dy mesatare, mund të përdorim dhe një të madhe. Edhe një, pa, okej.
që do grosha, ju e dini shumë mirë. Pa, pa. Tani, ju e dini që... Hudra filloj, se nuk e lëm hudrën që të... Që të digje. Të gatuat, është. Hedhim edhe qepën. Po. Dhe dihet shumë mirë që legumet janë jashtëzakonisht shumë të rekomanduara për të konsumuar. Legumet, sidomos në dimër njëherë, për shkak të përmbajtjes lartë të fibrave që ka. Dhe një dhe legumet më të pasura që mund të përdorim, dhe ne shqiptare me thënë të drejtën, në base dhe jo vetëm, po ne i kemi pak si qef shumë, janë fasunet, ose thënë në gjuhën popullore, groshë. Por, si shtazë një avjolta, ka kombinuar nësot fasunet e zeza me të bardha. E para një fasunet e zezat korqës janë, nuk e keni idin sa të mira janë. Dhe kanë përmbajtje shumë të madhe në proteina bimore. Kanë shumë më shumë 25% proteina bimore kanë fasulet e zeza, ndërkohë që fasulet e bardha kanë më pak. Por jo vetëm kaq, ato kanë një përmbajtje shumë të lartë në fakt edhe në fibra, në enzima, në antioksidant, që janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm për ndalesën e sëmundjeve degenerative në të gjithë trupin tonë. Thonë edhe të tumoreve të ndryshme, por megjithatë unë nuk dua të futem atje se pastaj ka ekspertët që të flasin për këtë punë. Ama është e sigurt që ka përmbajtje shumë të lartë të këtyre elementëve që unë sapo përmenda. Mos harroni dhe acidin folik që përmban e zeza, po flasim për fasulen e zezë dhe sigurisht që antioksidantët janë më të rëndësishmët në trupin tonë, që vetë fasulja e zezë i ka me bollëk. Fibrat pastaj ju dini shumë mirë që ndihmojnë në punimin e mirë të stomakut, të zorrëve. Fibrat janë shumë të rëndësishme. Dikush i hedh edhe karrotë. Shkurtërisht unë nuk e shijoj karrotën tek. Nuk pëlqen, okay. Jo, fare, nuk më pëlqen. Unë për shembull, nëse do se ne i themi gjithmonë ato gjërat tona, pa. Edhe personale ndonjëherë mund të jenë të çuditshme, ndonjëherë janë të çuditshme, po pa. E kemi marrë për sipër për ta thënë çon si ka. Unë fasulet dhe pastërma nuk jam. Edhe unë si kam pas ngrën. Moj nuk i ha. Po dhe unë nuk e kam pas ngrën. Do më thënë, kur i bëra njerë, po, dhe pastërma, pre vërteti, së të falti në të di. E di pse, sepse unë kur hyja që ndo njerë në një ambient mund të mbanë të aromë pastërmaje, harroj që aja unë në gjithë. Kështu që, pale ku kam goditur në ndonjë vend që nuk e kam ndier këtë aromë, i kam shijuar dhe më kam pëlqyer shumë. Unë nuk më ka pëlqyer asnjëherë. Do të thonë, edhe është shumë e çuditshme sepse është një kombinim shumë i mirë për dimër. Dhe përdoret për dimër dhe të parët tanë e kanë shpikur këtë recetë, ne e kanë bërë pikërisht për këtë punë, sepse përmbajtja e lartë e proteinave e të dyjave. Pra mos harroni, ja u thash, legumet, fasulet, sidomos kanë përmbajtje të lartë proteinike. Mishi nuk diskutohet, që ka përmbajtje të lartë proteinike dhe ajo të mban. Pra, hanin barit edhe dinin maleve. Pastaj, 4 copa, mund të mbarit edhe nga copa, të mund të hedhësh edhe 2, e? E, jo, mi mirë. Sepse, edhe diçka tjetër, që unë kam pas ngrën fasule pa mish fare. Në mish nuk edhe mishi nuk e doja. Asun. Asve kocka që kocka, vonë, pastaj si duket tu ardhment. Se di, atër i bi... dhe pak shiet. I bi që unë nuk fare, po thë mënd, sepse unë nuk i preferoj. Po është që shje shiet, nuk ka zjet keqe. Po. Shiet janë individuale, se cili pëlqen. Tani, ne, po edhe qepën e kemi të korqë sot. Po, e, te korqë. Shiko, tani, ku mos kesh qatë hash, normalisht do hash gjithë shka. Po, për qeft ma me thonë të drejtin, të drejtin edhe të drejtën, të dyja bashkë, po, nuk më pëlqej, nuk ja. Tani unë këtu, gatuaj... Ti nuk gatuan për mua, nuk po të them gjion. Kështu që është një opcion. Njëri, unë, Albani e mbyll programin që ha. Pale luj nusere. Ha nga e tjetër të. Ha, kam që ha unë. A e tjetër është dietike, edhe si kur mos të ha... është vegetariane. Sonja Vjolta, dhe si kur mos të ha unë kam stresa rezerva, sa të duash, po, jam regullon. Mos u shqetëso ishti. Sa rezerva kemi. Tani, qepën unë do ta ka urdis, pa edhe në gjyrë. Nuk duhet marrë në gjyrë? Jo, edhe mund të marrë deri që pak e verdha e qelën. Po që tjek të kaloj në kafe, nuk e njëson do të pastaj këtu. Kështu që duhet pak artë të qepa që të trashet lëngu, se aty është sekreti. Unë përshmë një fasule që ndajt lëngu nga kokra e fasules, nuk e. Nuk e. Po ka pa unë fasule, përshmë... Me tre kokra fasule. Fasule të hash me pip. Bish lëngu. Kam rastisur një supë.
Në dibër të madhe, në fakt, kam rastisur në një supë që nuk e di. Dibranët gatuin mirë? Ajo nuk ishte, me thënë të drejtë. Tani unë nuk e di ku ke nga... Se shiko? Në restorante? Shqipëria... Një restorante, restorante flasur, nuk flasur në përshpia. Jo, dibranët gatuin mirë. Restorante në dibër të madhe, ishte e këshu i thash kamarirët, mësi në shqipip të lutëm, tha pse, të shku ta pip. Jo vetëm që gatuan mirë, po këti branët ha pa me rakë se janë të pastër si atë. Të pastër, po? Nuk kanë shok, janë shumë pastër. Oke, nuk e di. Janë, jo si përmetarët, po janë shumë pastër. Jo si përmetarët, thotë, se përmetarët i ka këshu. Gjanë, gjanë. Përmetarët janë... Në palajtë mirë janë. Në majtë të klasifikimit. Mirë janë. Majtë klasifikimit. Tani, të fëllë në zonat tona, ne? Filova unë? Ta ne, filoti... Janë tropojanët njerë, ca vënd e bosht... E mund të i meri me gjatësi tropojanët me... Ca vënd e bosht, pas taj vini ju. Jo, jo, për gjatësi po... Pysë të lejo të flasës njerë se jenë usa në nga ne. Kaq. I ke gjusë më në... Shiko... Këtë gjuar në njerë që t'i shajën kuksianët? Këtë përta për kur? Kur, se kam dy kuksianë këshpia. Paskëm, që të shajën? Kam dy fëmi, këshu që... Këshu që? Ja marim kalan nga bronda, edhe pësë është përmetare. Fafafafaf, edhe të zjebim vetën. Pasullet filluan të zjejnë? Për të shakave, realisht përmetare të gatuajnë shumë i dhe janë shumë pasër, me thënë të trejtë. Ja, qepa edhe 2 minuta? Edhe 2 minuta, s'ka problem, ja. Do dhe 1 minut kjo. Kripën e hedhim qik më bonë. Po pak tjetë, edhe me kripën, na, mos aroni, kujdes. Kur ti bashkojnë bashkë, po unë do t'a përvoj një? Jo, jo, po ja dhe thëmë qikuzve, se diskutohet. Sigurisht. Kujdes me kripën, mos aroni që pastërmaja ka kripë. Pastërmaja nuk ka, dhe më thonë, është tharja dhe kriposja, kanë qenë mënyrat më të vjetra të ruajtjes e produkteve. Kur dikur nuk egzistonin situash frigoriferet apo mënyrat të tjera të ruajtjes e produkteve, njerëzit çfarë bënin nga nevoja për t'i pasur në çdo stin, i thanin, ose i kriposnin. Unë e kam coptuar këtë specin, po unë e vendosë edhe këshu brënda, edhe e heqë pas taj. Oke, sa për të lëshuar aromë. Po. E shikoni ju pra që unë do njëherë më besoni ju, që ndonjëherë unë vendosë qipën dhe para pregatis për arsye se ja sa ko duhet. Doko ajo. Doko në vetë. Absolutisht doko në vetë. Dhe nuk ka ardhur aty ku duhet, kur une tres fare që e bëjë si salcë, por nuk ka problem se ke fasulja e do të vazhdoj zjerjen. Hedhim salcën. Mund të më sjellësh një gotë ujë të ngrohtë. Pa tjetër. Marr gotën njëherë ku është, po. Hedhim edhe një lukë piper të kuq, shpejta një gotën e ujë. Jo, që sa të zjeri ujë në ngrotë? Ja, të kërki, të hedhë? Hida, jo, gjysëm mjaftë. Të japim një valë këtu dhe lëmë këtu. Ja. Ja, kur është ngrotë, fillon zjemë për njerë. Dhe ta një hapim të nxerën. E fikim. Më shkruaj shikues. Si? Më shkruaj të ta njërën sa shikues cilët më ndjekin edhe. Më shkruaj në... Nuk ka rëndësi se kush, për përdo Alban, pëse hynë ati debati, thot me vjotën, në do të jetosh si mret shkorri në përmet. Në fakt mirë është. Në do të hash, jo, në do sofrën ta kesh plot, të hash dhe jetosh si mret, shko me grua në përmet. Ka thëm? Nuk e di kush e ka thënë? E ka thënë një nga ata të më qëritëfërë. Nga ata me mjekër më të madhe. Po, brava. Përmetarët janë të mjerë. Ja, shiko. Tani, shiko. Të përshëndesë, të që më kishë shkruajtur. Pas dhjerë akoma fasulja, ka marë pamje në një fasulje në qikë më të mirë se ajo që ke ngrënë ti si supë. E shiko? Po, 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 jo, këshu ishte në... Tani, vendosim kapakun. Unë, pas 10 minutave, ta provoj qikë për kryp. Do t'i hedhe dhe kripën. Jo, s'ka pare. S'ka? E po mirë, ke i hedhe ma tërë. Qaj kam bërë asaj pas tërmas dhe asaj kam të kripën? Jo, ke bërë shumë mirë, sepse kripa e tepër të është gjithmonë shumë e gabuar për t'u tepruar me të. Me kripë, me shqeqerë, me këtu gjëra. Fillimisht do t'i hedhe kaqë. Pas taj shofim rrugës, në? Dhe pas taj shofim, po i në qikë më bërë. Oke. Edhe pak.
Unë kam përshtypjen që duhet shkojmë tani për të parë ofertën e radhës nga BCTV, kështu që do ta ndjekim këtë ofertë, më tej do të rikthehemi prapë me zonjën Vjollca, ku pa diskutim kemi edhe një tjetër propozim për ditën e sotme, për kuzhinën tuaj, për shijet tuaja. Vazhdoni na ndiqni. Shohim BCTV.